Ja, pra tashti jam kthyer në studio për pjesën e dytë e misionit Natyr dhe kam të ftuar profesor Aleko Mihon nga Fakulteti Shkencave të Natyrës dhe drejtorin e qëndrës për mbrojtjen dhe ruajtjen e mjedisit, PPNA, doktor Aleksandër Trajçen. Mirë se erdhët në ADN. Një nga arsyet pse unë ftova sot është dhe kjo, para disa ditësh, në mos gaboj sa i bje. Ja, dy ditë ka, sa ka që u miratuar. 3-4 dita po 5 ditë. Të ejnëtën e kaluar. Atëre të ejnëtën e kaluar. Ka një javë, ka një javë. Pra ka 10 ditë që u propozimi që patën bërë, amendimi që i bërë ligjit 12 deputet partisë socialiste, kaloi në parlament, me gjithë se u dukë si kur grupi parlamentar i Partisë Socialiste ose Komisioni Ligjeve që drejtohet nga Partia Socialiste në takimet që bëri me shoqërinë civile, sikur do të zgjaste pak kalimin e ligjit në parlament, sidomos nga takimi i fundit i tyre, por në fakt nuk që e kështu, ligji kaloi. Unë kam ndjekur një sondazh tek shqiptarja.com dhe do t'i lutem regjistë të vendosë tashti në led, po, këtë pamje. Dhe të ky sondazh që e kanë bërë më datë 28 shkurt, shqiptarja.com, janë bajni këtu. Pra, Kuvendi miraton ndërtime strategjike, zërat e mbrojtura, si e vlerësoni, të gabuar 52.7%, të drejt 20.1, nuk e di 70.2%. Shqiptarja.com është një media kryesore në vënd, është, si tu ashtë me politikat e saj, më pranë, çmohet që është më pranë qeverisë, dhe ajo që më përshtypej se ata që duhet menduar, që ata që votojnë këtu janë situash edhe mbështetës, mund t'jenë dhe mbështetës të qeverisë apo të Partisë Socialiste, dhe ata janë, nuk janë pra me këtë, nuk e vlerësojnë drejt këtë projekt ligj. Por, unë do të doja të dija prej jush se çfarë problemesh ka sjell ky ligj dhe pse ju e kundështoni atë. Dhe do t'i lutesha regjistë tashti që të vendoste pamjen 8. Pamja 8 problematikat. Ja, mbajni këtu. Doja ta filloja me ju, Aleksandër. Po, në fakt ajo që ka ndodhi të ejnte në datë 22 shkurt, ishte ndoshta dita më e zezë përsa i përket ruajtjes së natyrës në Shqipëri. Pasi me miratimin e këtij ligji, me miratimin e ndryshimeve të ligjit për zonat e mbrojtura, i hapet rruga një zhvillimi infrastrukturor brenda territoreve të zonave të mbrojtura. Çka në thelb zhbën konceptin zonë mbrojtur në vendin tonë. Zona e mbrojtur është një hapësirë territoriale e përcaktuar gjeografike ku prioritet i jepet natyrës, pra është si thua është një pjesë e territorit të cilët e lëmë më njëan nga zhvillimi njerëzor, nga zhvillimi ekonomik, pikërisht sepse në këtë pjesë territori ne vlerësojmë shumë më tepër pasurinë natyrore ose na sjell shumë më tepër të mira ne si njerëz nga aspekti natyror se sa mund na sjellë të mira nga aspektet e tjera shfrytëzimi. Me ndryshimet e fundit ligjore, tashmë ky koncept nuk ekziston më. Pasi mund të ndërtohet, pra mund të ketë zhvillime infrastrukturore dhe brenda zonave të mbrojtura. Madje as kategoritë e larta të mbrojtjes, siç është parku kombëtar, as ato nuk kursehen, sidomos kur vjen puna tek investimet që lidhen me atë që qeveria e ka quajtur turizmi i ekselencës, edhe pse definicioni është shumë i turbullt. Turizmi i ekselencës mund të jetë gjithçka. Dhe kjo në praktik i hap rrugën për të marrë një shembull ndërtimit të resorteve me 5 syje apo dhe më shumë në zonat të mrekullueshme të vendit tonë që njihen, që janë me vlera ndërkombëtare, siç është parku kombëtar Divja Karavasta, siç është Bunve Lipoja, siç është Karaburuni, siç është Butrinti, pra që janë zona që kanë një bregdet të mrekullueshëm, një bregdet vjosnar ta gjithashtu me një bregdet të jashtëzakonshëm dhe me ekosisteme unike.
praktikisht nëse qeveria tashmë gjykon që një projekt dhe brenda këtyre zonave që janë zona të mbrojtura konsiderohet sërish sipas definicionit të tyre si strategjik apo i një rëndësie kombëtare, që sërish dhe këto janë terma që janë shumë të turbullta, të papërcaktuara qartë. Mund të jap leje zhvillimore pikërisht për kështu lloj infrastrukturash. Por kjo nuk limitohet me kaq, pasi në formulimin e ndryshimeve ligjore. Mund t'i shikojmë këtu, tek ato që më keni paraqitur, ja këtu, për shembull, ju keni nënvizuar se këto janë ato që ju keni nënvizuar me të verdh, pikërisht këtë. Këshilli Kombëtar i Territorit në shqyrtimin e kërkesave specifike për leje zhvillimi ndërtimi me rregullore të posaçme miratorë rregulla dhe kritere teknike të infrastrukturës kryesore të asaj mbështeset dhe primitive. Kjo fjali thotë përdoret për çdo kategori të zonave të mbrojtje, thonë. Pra kjo është shtuar në ligj. Kjo, domethënë kjo frazë është për të gjithë është futur si ndryshim në të gjitha kategoritë e zonave të mbrojtura. Pra, de facto ajo çka nënkupton është që Këshilli Kombëtar i Territorit kthehet si një organ zot në vendimarrje në brendësi të zonave të mbrojtura. Pra, me vendim të Këshillit Kombëtar të Territorit, nëse ky organ gjykon që një projekt është një rëndësie strategjike apo një rëndësie kombëtare, me leje të Këshillit Kombëtar të Territorit, që tani e tutje mund të ndërtohet dhe brenda zonave të mbrojtura. Si ka qenë deri tani? Nuk ka qenë kjo pjesë. Pra, roli i Këshillit Kombëtar të Territorit nuk ka qenë i përfshirë në ligjin e zonave të mbrojtura. Këshilli Kombëtar i Territorit ka qenë te ligji për planifikimin dhe veprimtaria e tij rregullohet nga ligji për planifikimin. Tashmë ndërfutet dhe tek ligji për zonat e mbrojtura. Dhe Këshilli Kombëtar i Territorit nuk është një organ administrues apo menaxhues i vlerave ekologjike apo natyrore, se nuk ka atë kompetencë. Ai është një organ i cili prioritizon zhvillimin infrastrukturor të vendit. Pra, atë ka objektiv. Dhe të fuzësh një organ vendimarës autokratik, mund të themi, sepse dhe mënyra se operon Këshilli Kombëtar i Territorit është nuk i nështrohet për shembull konsultime publike, pra Këshilli Kombëtar i Territorit mund të marrë një vendim dhe pa u konsultuar fare me publikun. Më fal një minutë, mos i kaloni pak, të lutem, kthej edhe një herë. Pra, tash, neni 3, thoni ju, për kufizime keni dëmtu, elemente tekniko-formal, emërtimi zonës mbrojtur, institucion menaxhues, zonimi dhe nënzonimi, dhe tipologjia dhe përmëtarit dhe të lejuar dhe të ndaluar për zonë e mbrojtur, ose se cilën në zonë dhe kësaj, kur aplikohet? Po, nëse i kapim ndryshimet, nen për nen kanë problematika po thuaj se cili. Po, në thelb, ajo... Është edhe një tjetër, ju lutem, kaloni pak të faqa tjetër? Është edhe ajo që përmëndët ju për këtë, për turizmin e Excel. Ja, këtu. Po, për shembull, domethënë të futesh termin turizëm i ekselencës në një ligj i cili presupozohet të jetë i orientuar për ruajtjen e natyrës, pra nuk është ligj për zhvillimin e turizmit, nuk është ligj që rregullon turizmin, është ligj që rregullon. Kjo frazë edhe kjo frazë është futur në ligj tashmë. Kjo frazë edhe mua më duket frazë boshe nga pikpamja gjuhësore, sepse cili është kriteri që e mat nivelin? Pikërisht. Cili është kriteri? Do më thënë, kjo se t'i e qonë një zonë të mbrojtur, a i automatikisht i rritet niveli? Do më thënë, zdo të turizmi ekselencës në kuptim të këti ligji është loj turizmi që ofron akomodim në struktura me standartet më të larta. Arkitektonike dhe mjedisore. Po këto kundështë njëra titën, sa atje s'ka arkitektur. Si dhe shërbime turistike ekskluzive të nivelit më të lartë. Kush e përcakton këtë? Pikërisht, dhe janë këto lloj ndryshimesh që nga njëra anë kanë një frymë të qartë zhvillimore, pra kanë frymën për të sjell një lloj zhvillimi në zonat e mbrojtura i cili praktikisht presupozohet të mos ndodhi në zonat e mbrojtura, duke i lënë në format evaziv të tillë dhe duke i lënë në mënyra të tilla të papërcaktuara, praktikisht i hap rrugën çdo lloj projekti, sepse nëse nga njëra anë KKT-ja ka fuqinë për të bërë këtë lloj interpretimi, pra ata janë organi që do bëj këtë lloj interpretimi se kush do të quhet turizmi ekselencës që tashmë tutje, praktikisht i lihet dorë lirë një institucioni të vendosi për fatet e një zone të mbrojtur. Dhe kjo në vetvete është vërtet shumë e dëmshme dhe turizmi ekselencës është një gjë, nuk diskutohet, por me ndryshimet e fundit, nëse ka projekte zhvillimore apo strategjike që janë të një rëndësie kombëtare, që janë dhe përtej turizmit, sidomos për kategorinë e 5 që janë peizazhet e mbrojtura,
praktikisht aty nëse ke një vendim të KKT-s, aty mund të ndodhë gjithçka. Mund të ndodhë të KKT-s. Po, të Këshillit Kombëtar të Territorit. Aty mund të ndodhë dhe nxjerrje nafte për shembull. Nëse zbulohen rezerva nafte në një zonë e cila është peizazhi mbrojtur dhe ai dhe kjo gjë gjykohet që të jetë një rëndësi apo një strategji kombëtare. Mund të kesh sërish ndërtime hidrocentralesh, aeroporte. Mund të kesh ndërtime aeroportesh sërish. Pra praktikisht ajo që ka ndodhi me aeroportin e Vlorës, tashmë bëhet e ligjshme nga tani e tutje. Pra, nëse aeroporti i Vlorës do kishte filluar ndërtimin pas këtij ligji, me letra do quaj e ligjshme, sepse praktikisht ky ligj rregullon këtë. Nëse vjen nesër një qeveri tjetër, supozojmë se marrim rastin që kjo qeveri po të kemi parasysh Vjosën, është treguar e kujdesshme me natyrën e tij e tjerë. Po me këto ndryshime që po bën, nëse nesër vjen një qeveri tjetër që nuk e ka këtë ndjeshmëri të themi për mjedisin, me këtë ligj mund të bëj, mund të hedhë në erë zonat e mbrojtura. Me ndryshim. Nëse ne, më fal që të ashtu, ne shohim qasjen e qeverisë aktuale dhe e gjithë parlamenti, se këtu është ligji është i kuvendit të Shqipërisë. Vetëm që unë duhet them, ne kemi gjongluar me natyren si kemi dash në gjithë vitet që ne njohim. Që nga koha e sistemit kaluar e deri sot në mjedisin e kemi pasi diçka o luks, o një gjë që duhet ta bëjmë thjesht për se ne kërkojnë dhe të tjerët, dhe kjo ndodhi për mua, ndodhi dhe me Vjosën. Fakti që qeveria filloi që në vitin 2022 me rishikimin e zonave të mbrojtura, me kufizimin e tyre dhe me ndërhyrje brenda, po edhe qeveritë e më përparshme, ne kemi plot raste ku u ndërhyrë në zonat e mbrojtura, edhe pse ligji i ndalonte, për shembull nuk lejonte ligji edhe ai dikurshmi, që të ndërtohesh në Valbon. Dhe u ndërtuan hecet në Valbon. Nuk lejohesh që të merresh ujë nga liçenet e Lurës. Dhe tani funksionojnë dy hece në fushë Lurë që marrin ujin e liçeneve të Lurës. Ja se dia këtë. E ja ta them unë. Kështu që ka shembuj të tillë. Do t'i lutesha regjis që të kalojmë tek pamja vjet. Po. Kështu që ne me natyrën gjithnjë kemi bërë si kemi dashur. Në anë tjetër, ne kemi një, që nga kushtetuta, një ligjshmëri që është perfekte, për mua është model, për shembull, ligji jonë i mjedisit është shumë i mirë. Ligji i zonave të mbrojtura ishte ndër ligjet më të mira, që ndërtuar në 2017. Përgatitur nga grupe ekspertësh, dhe nga ana tjetër është zhvillimi që ne për zhvillimin jemi gati të sakrifikojmë. Mbaj pak këtu të lutem. Po. Mbaj pak këtu. Për zhvillimin ne duhet të sakrifikojmë gjithçka dhe për fat të keq. Tek tjetra ju lutem për këtu. Po, mbaj këtu. Çfarë s'po japin? Kështu që ja, këto janë pamje të Bovillës, janë prerje të pyjeve që ne i bëm. Domethënë, po, ju dëgjoni. Ne me mjedisin ç'kemi dash, kemi bër qoftë dikur kur ju qepëm kodrave dhe maleve i bëm taraca pjellore si dhe fushat, po. Kemi vënde të tila në atë kohë të te indotura, dhe pasësaj filluam me pyet, filluam me lumejnë, filluam me pushtimin urban, si qari kemi bërë në tokës nuk ja ka bërë vënd tjetër. Dhe filluam me ndërhyrjet në Bregdet në mënyrë masive dhe ne Bashdoni, kemi tani zonat të tilla të urbanizuara që janë jashtë çdo kriteri, duke filluar që nga Velipoja deri në Ksamil, të cilat janë, ne themi turizëm, po ai është një turizëm ja urdhro. Turizëm i keq. Kthe edhe një herë, të lutem pak më përpara. Këto janë dy pamje të Lurës, si ka qenë dhe si është për shembull. Kthe një pak më përpara që ta shikojmë, se nuk duket mirë këtu. Po atje të këput shpirtin Lura, se duke sikur ka rënë bomba atomike me gjithë prerjet e rrobullit që janë bërë në atë kohë për përfitime. Dhe të gjitha këto janë qasje e përgjithshme që në një farë mënyrë tregoj edhe tek ai 40% që se mua nuk më shqetëson ai 40% që i shoqërisë shqiptare që thot mirë ka bërë, sepse është detyrimi jonë që buron nga kushtetuta, të mbrojmë natyrën. Dhe si do të mbrosh natyrën, do shpallësh një pjesë të zonave me vlerat për të mbrojtur. Banjë, jo, dhe,
dhe këtë gjë ne kemi bërë në vite, kemi arrit deri në 20% të sipërfaqes së territorit, të cilët duhet ta mbrojmë. Janë detyrime ndërkombëtare, ne jemi pjesë e konventave ndërkombëtare, konventës Ramsar, konventës së Bernës, që nuk lejojnë, duhen mbrojtur. Dhe zonat e mbrojtur shpallen për të mbrojtur, nuk shpallen për të zhvilluar turizmin. Sepse nuk shkon kjo punë. Ku ke par një struktur pritse, një struktur pritse me 5 yje që mund të jetë e pajtushme me mjedisin. Unë mund t'ju sjell shembuj sa doni nga Shqipëria, ku janë ngritur këto vende shumë të bukura për turizmin, turizëm elitar, po atje natyra është zero, nuk gjen një bim spontane. As bëhet fjalë për vlerat e natyrës në gjithë këto llomka që janë tani parcelizuar dhe ndërtuar. Tani mbetet vetëm këto pjesë të jetime, si të thuash. Dhe ligji ja u hapi rrugën. Unë nuk jam ekspert i ligjeve, por të them. Kjo që keni treguar këtu, vlera e përgjithshme... Por çfarë të them, kjo është për shembull, janë matje që ne kemi bërë në Lumenj, në Lumenj të Ulqësirës, të sedimenteve. Dhe ka një normë të BE-s që është 25 mg për litër. Vini re se sa janë vlerat mesatare këto, nuk është se është një vlerë e matur, janë disa 7-8 matje të matura, vlerat mesatare në Lumenj tanë janë shumë fish i normës së Bashkimit Evropian. Është një tregus shumë i thjeshtë i erozionit, është një tregus i prerjes së pyjeve, i dëmtimit të tokës e tjera. Po kjo është me pasoja në shëndet, sepse ne harrojmë që bashkë me këtë erozion na vijnë metalet e rëndë në ujëra, na vijnë fekalet në ujëra, na vijnë tani dhe plastikat, na vijnë dhe pesticidet e herbicidet e bujqësisë na vijnë në ujëra dhe nga uji përdorusit e tjerë na i rikthejnë përsëri. Kështu që të gjitha këto janë aspekte që mbrojtja e natyrës nuk është luks, nuk është një qasje që ne të zhvillojmë vendin. Si do ta zhvillosh vendin? Zhvilloje por duke zhvilluar në mënyrë të qëndrueshme edhe për shëndetin e jetës. Kështu që kjo është ajo që nuk shkon me këtë ligj, i cili për hir të së vërtetës ato amendime janë ti shohësh në çdo gjë kanë futur duart. Për shkak të çfarë ju ka tërhequr më shumë juve? Mbaj pak këtu të lutem. Ja, kjo është Tirana, e parë nga dajti. Ktu jetojmë ne. Kështu që shumë thonë që Tirana është qytet i pastër, por pamje duken dhe matjet që ne kemi bërë, se ka matje, tregojnë që nuk është ashtu. Janë vlerat të larta, aq sa ne masin, ne nuk monitorojmë, ne bim sondaje me student, me projekte që kemi, dhe vlerat janë jo të mira krahasuar me ca norma për shëndetin e njeriu. Dhe këtë gjë, ne si shoqëri duhet ta perceptojmë, që nëse duam të kemi një jetë të qëndrueshme, cilësore, ne duhet mbrojmë natyrën, ujrat, tyjet. Çfarë mund të shtosh tjetër, Sander, në në fakt, unë doja të argumentoja pak mbi procesin për të kuptuar dhe si arritëm në këtë ditë, pasi kjo është shumë e rëndësishme. Dhe në fakt, ajo që ka u argumentuar në fillim nga 12 deputetët që e propozuan ligjin, ishte që kjo na vjen, kjo kërkesë për ndryshim, dhe unë dakordsoj plotësisht me profesor... Mund të vendosni pamjen tetë regjia, faleminderit. Profesor Mion që thotë që ligji i më parshëm ishte shumë i mirë dhe realisht ligji i më parshëm nuk ishte nevoj as pak për ndryshime, pasi e kryente shumë mirë misionin e ti për ruajtjen e zonave të mbrojtura. Argumentimi që u dha nga deputetët ishte që na vjen një kërkes nga disa bashki të vëndit, pasi e shohin ligjin e zonave të mbrojtura si kufizus, si limitus, sikur nuk i lë komunitetet të zhvillohen, dhe ne duhet kemi atë liri, atë mundësi për t'i lejuar komunitetet, për t'i dhënë të drejtën, për të jetuar mirë në zonat e tyre. Çka, po ta shohësh nga jashtë, të duket si një motiv i drejtë. Ishte pak për t'u habitur, pasi disa nga bashkit që ishin pjesë asaj kërkese, asaj letre që ju shpu deputetve, nuk ishin fare zonat mbrojtura në teritorin e tyre.
Pra që këtu fillon dhe vjet Cërriku për shembull. Cërriku, bashkia e Cërrikut ishte pjesë e kësaj lete dhe në Cërrik nuk ka asnjë territor të zonë mbrojtur. Okej, mund të ketë disa monumente natyre, po gjithsesi jo sipërfaqe toksore si zonë mbrojtur. Aty është Elbasani, Elbasani ka vetëm një bashkia Elbasan, ka vetëm një dy pjesë shumë të vogla që në tërsinë, hapësirën gjeografike që ka bashkia Elbasani nuk bëjnë ndonjë diferencë madhe. Pra, në thelb duke që ishe një kërkes më tepër si e nxitur që duhet ketë një kërkes të tillë, se sa një nevoje mirë menduar e bashkive. Dhe, ajo çka më pas rezultoj si produkti final, nuk i garanton asgjë komunitetit. Pra, motivimi me cilin u nis, që mund themi që ishte motivim deri diku fisnik, përfundoi në diçka i cili vetëm komunitetin që nuk favorizon, por favorizon një kategori njerëzish të cilët do kenë tani lirim për të investuar shuma maramëndse parash në këto territore dhe të kenë bizneset e tyre nga cilët do mund të gjenerojnë shuma edhe më maramëndse parash. Dhe në këtë mes, komuniteti është të rësisht i përjashtuar, pasi dhe dy mekanizmat që ligji i vjetër garantonte për përfshirjen e komunitetit, që ishin planet e menaxhimit të zonave të mbrojtura dhe komitetet e menaxhimit të zonave të mbrojtura, me ndryshimet e reja, pra në këto dy forma, në hartimin e planeve të menaxhimit dhe në pjesëmarrjen në komitetet e menaxhimit, komunitetet kishin mundësi të përfaqësoheshin dhe të shprehnin shqetësimet e tyre dhe të ndikonin në mirë administrimin e zonës së mbrojtur. Tashmë me ndryshimet e reja këto nuk ekzistojnë më. Pra, edhe atë pak që kishin komunitetet mundësi, ose më saktë nuk ishte pak, ishte shumë mirë për nevojat e komunitetit, tashmë nuk e kanë më. Ajo çka u la bashkive, ju lan kullotat, si një përdorim që kullotat përdoren nga një pjesë shumë e vogël e komunitetit që i përdorin për kullotje baktish dhe kaq ju la realisht bashkive. Pra, motivimi duke që nuk ishte ai për të cilin propagandohej në publik, por motivimi ishte i qartë që ishin projekte konkrete të turizmit të ekselencës që po prisnin që ky ligj të miratohej. Dhe tashmë, shumë shpejt besoj, do t'i shohim rezultatet e këtij ligji të miratuar. Në një ashtu ministra Kumbaro në mbrojtje do t'i lutesha regjis kemi pamjen në mos gaboj është pamja 9 reagimet. Ja, do të shikojmë, kanë nxjerrë dhe këtu reagimet. Jam bajtu, deputetja Tabaku thotë se ligji është në shkelje të direktivave të BE-s dhe se në këto kushte deputetët e PS-s kanë shkelur angazhimin e konventeve për mbrojtjen e mjedisit, i morën dhe i përdorën 12 deputetë PS-s, ligji që ishte në shkelje të direktivave të BE-s me ligjin e miratuar në zonat e mbrojtura do jepen investime strategjike, hotel me pesuje etj. Por Mirela Kumbaro, ministrja e Mjedisit, thot, propozimet e ministrisë dhe qeverisë janë në përputhje me direktivat europiane, duke përcaktuar qartë zonat ku mund të ndërhyjet me nevojën për zhvillimin e komuniteteve, orientuar nga turizmi, agroturizmi, në zona që përveç ndërhyrjes miqësore me Mjedisin mund të ofrojnë struktura që garantojnë cilësinë më të lartë të mikpritjes. Po pra pikrisht kjo cilësi e mikpritjes e lartë me pesyesh është cilësuar atje me pesyje. Kushdo e di se si është e pajtueshme me Mjedisin dhe ka plot shembuj në mbar botën që turizmi me Mjedisin nuk janë shumë friendly, aq më tepër kur flitet për struktura të tilla miqësore me pesyje. Domethënë struktura të tilla është vështirë që ti pranosh brenda një parku kombëtar, po dhe brenda një peizazhi të mbrojtur nuk shkojnë. Absolutisht. Kështu që ajo fjala tradicionale që është hequr tani dhe është zvendësuar me turizëm, agroturizëm, është një shëmtim i asaj. Dhe mbart nga mbrapa, tani në formë ligjore, ca masat të cilat janë gjithnjë në dëm të mbrojtjes e natyres. Dhe këto, thot, janë me standarde direktivat europiane, më vjen keq, por nuk janë ashtu. Cila direktiva? Kujt direktive i adresohet? Dhe çfarë shembull i kanë marrë që kam delegacioni propozuar. I BE-s në Tiranë ka më veçuar kujtoi detyrimin që ligjet kësaj natyre kërkojnë konsultim publik para miratimit, garantoi se do të ndjek me shumë vëmendje zbatimin e dispozitave të reja ligjore për zonat e mbrojtura. Tani un gjithnjë kam ngul, ligjet bëhen nga ekspertët. Para se të shkojnë deri tek konsultimi publik, ky duhet kish fillonte me ekspertët. Dhe un jam i bindur që këtu
sa do të zotë jenë 12 deputet, nuk mund të bëjnë amendimin e një ligjit të rëndësishëm. Dhe aq më tepër pastaj mbas asaj hyri VKM-ja. VKM-ja ju paraqit si diçka si opinioni i qeverisë. Dhe pas dhe qeveria është edhe reagimi i kryeministrit Rama te faqja, po mund ta kaloj regjia në faqen e dytë. Pra këtu kishte edhe një truk procedural në fakt, sepse në kushte normale, ky ligj, siç dhe profesor Mio thot, duhet të zhvillohej nga... Një njërë pas tyre, erdhe reagimi kryeministrit Edi Rama, 100% në një mendje me Bashkimin Evropian, ne kemi bërë në 10 vitet e fundit një përparim shëmullor në mbrojtje të biodiversitetit, dhe sot jemi të parët në rajon për sasinë e zonave të mbrojtura, ka shkruar kryeministri në jetë sociali... Kryeministri, po, e ka në letër këtë gjë, jo në realitet, duhet a themi dhe duhet të jemi fair, ose dikush duhet t'ia thotë kryeministrit. Në këtë vend, që e gjithë kjo që është bërë në letër, sepse zvoglimi i zonave të mbrojtura me njëheru shoqërua me ndërtim në vëndet tyre. Dhe ato ndërtime që janë bërë, investime, që janë bërë, janë në dëm të zonës qëndrore, të zonës mbrojtur. Tani, a do flasim si ekspert, apo do flasim si kështu? Ti zonën e mbrojtur e ke me një zonë qëndrore dhe me një zonë tradicionale të zhvillimit, e cila është në mbrojtje të zonës qëndrore. Mund të vendos një pamjen djetë regjia. Nëse në një zonë të tilë ndërhyet me investime të tilat karakterit turistik, që si do që të jenë, janë gjithnjë të dëmshme për atë pjesë të natyrës dhe rrezikojnë pjesën qëndrore. Dhe kjo është që fakt që pëndodhë të Butrinti, Ksamil, kjo është pëndodhë në deltën e Vjosës. Në Butrinë ne kemi përmëndur të plajë i manastirit. Po pra, tani, po i hoqe pjesët e zhvillimit dhe po vure masat të tila që të lejosh ndërtime turistike, si do që t'jenë, sa do të friendly t'jenë me mjedisin, ato përsëri ndikojnë në pjesën qëndrore. Ja baj një minutë këtu. Ky ligj asnjëherë nuk... Lura, pra si ka qënë lura dhe si është sot. Po, vazhdore gjithë. Qarë të bëjmë tani, ja, kështë është. Ky është realitet dhe kjo nuk është zhvillim. Po, për këtë nuk mund të akuzojmë këtë qeveri. Jo, absolutisht. Sepse kanë kusure gjithë qeverit në të vëndë. Sandri, juve qëfar do të... Qëfar po thoshit, se u adërprevam duket? Jo, thjesht për të përmëndur pak mbi procesin dhe... Për të vazhduar atë që profesor Mio përmendi që ligjet duhet bërë nga ekspertët, në kushte normale një ligj të tillë duhet ta hartojë Ministria e Linjës, që është në rastin tonë është Ministria e Turizmit dhe Mjedisit me ekspertët e vet dhe duhet bëjë konsultime me ekspertët e fushës. Në këtë rast u ndoq një formë tjetër, pra ju dha deputetëve për ta bërë propozimin, për ta bërë ligjin dhe qeveria u quajt thjesht një palë interesi që u pyet, qeveria kuptohet dhe përmes Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, dhe duke bërë këtë veprim, ajo që ka ndodhi ishte që drafti që u paraqit në fillim nga deputetët, me draftin që u dha si mendim nga qeveria, ishin shumë të ndryshëm. Pra, kishte një përkejtësim të mëtejshëm nga komentet që u dha nga qeveria. Por, nga procedurat që ka parlamenti, komisioni përkatës për veprimtarin prodhuese që bëri dhe konsultimet me shoqërinë civile, konsultoi shoqërinë civile për draftin e parë, por jo për draftin që mori më pas nga ministria ose nga qeveria në thelb. Pra, në një farë mënyrë, ata e quajtën ministrin si një palë që duhet konsultuar njësoj siç duhen konsultuar shkencëtarët, siç duhen konsultuar organizatat. Dhe diskutimi është bërë gjithmonë mbi një draft i cili nuk ishte qëllim për të qënë drafti final. Drafti final ishte ai draft që u dha si mendimi qeveris me, ose më sakt drafti që u afrua më shumë draftit final, është ai që u dha si mendimi qeveris. Dhe duke vepruar në këtë mënyrë, na u shmang mundësia neve, organizatave të shumta, ekspertve të shumë, që të shprehni një mendim edhe më të fort kundër këti ndryshimi ligjor. Pasi, kalimi nga drafti i parë i deputetëve në draftin final që erdhi pas
mendimit të qeverisë, ishte si të kalojë nga shiu në breshën. Pra ishte edhe më keq. Si mendoni se mund të jetë fati i këtij ligji? Ju do ta më keni thënë që do ta çoni ligjin në gjykatë kushtetuese, do ta atakoni në gjykatë kushtetuese. Ne do të ndjekim të gjitha hapat, pra kjo është një çështje siç thashë në fillim, është çështje shumë serioze, është ndoshta nga çështjet më serioze për sa i përket ruajtjes së natyrës në Shqipëri dhe nëse flasim për nisma për ruajtjen e natyrës, praktikisht barazohen me zero nëse ky ligj fillon vepron në terren. Dhe ne do të ndjekim të gjitha hapat, duke u konsultuar dhe duke ndërvepruar dhe me organizma ndërkombëtar, me Bashkimin Evropian, ku dhe Shqipëria aderon, kërkon që të aderoj. Kërkojmë një takim urgjent me presidentin e Republikës, pra ky do jetë hapi imediat i radhës, për t'i kërkuar mos dekretimin e këtij ligji. Dhe për te asaj, po përgatisim të gjitha hapat e nevojshëm për ta ndjekur çështjen pastaj me rrugë ligjore, duke e shpënë në gjykatë kushtetuese, kuptohet si pas specifikave që do ketë qështja. Ju, profesor Aleko, një fjali për ta mbyllur, se erdhëm në fund të emision. Mua më vjen keq që ne arrim në këto kushte edhe në gjithë këto vite, sepse ka kaq përvoj edhe për ligjshmërinë, edhe për zonat e mbrojtura, edhe për ndërtimin e zhvillimin e turizmit, dhe ne ende mbetem me gjithnjë shqiptar që edhe ky ndryshim i ligjit është i kësaj kategorie. Mendoj që ne duhet ndërgjegjësohemi, kemi nevojë, mos do të thënë zhvillimi nuk duhet na arsoj syt për bërë çdo gjë në një mënyrë që nesër pastaj do pendohemi. Siç po pendohemi sot për taracat, siç po pendohemi sot për metalurgjikun, siç po pendohemi sot për gjithë ato dëmtimet që i gjejmë gjithandej në formë ndryshje, për shembull lurën apo atë dhe për pamjet që pam për lurën e për lumenjtë për këto dhe kjo është një gjë që del te i fitimit edhe ndaj atyre që janë investitorë dhe ata duhet ta kërkojnë cilësinë e jetës. Absolutisht ose dhe ato investime ose ai fond ose edhe ai kapital duhet orientuar aty. Kjo makuturi për të ndërtuar e për të zhvilluar me vend e pa vend nuk është ajo që sjell cilësinë e jetës. Nuk është zhvillim. Kështu që këtë gjë më vjen keq të. Ju faleminderit që ishit në ADN, shpresoj që të kemi lajme të mira më pas, por unë do ta vazhdoj, si të thuash, këtë sensibilizim të opinionit me ju, por edhe me specialistët tjerë. Faleminderit profesor Aleka, faleminderit për ju. Sandri. Shumë faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni ADN 67 nga Uni Liru Zeiri. Natën e mirë dhe miru pafshim të bjelen e ardhshme.